Karta rinore evropiane është një dokument i rëndësishëm që ka për qëllim promovimin e të drejtave, mundësive dhe zhvillimit të rinisë në Evropë. Ngjarja zyrtare e lansimit të Kartës rinore evropiane në Kosovë është një hap i rëndësishëm për fuqizimin e të rinjve dhe krijimin e mundësive të reja për ta. Karta rinore evropiane është bilet ajo të drejt eksperiencave më të parueshme në të gjithë Evropën si dhe në Kosovë. Të rinj si ne, pa përdorin kartën çdo ditë për të udhëtuar, të mësuar gjëra të reja, të shijuar gjëra të fillore dhe të krijuar kultime. Lansimi i Kartës rinore evropiane në Kosovë ka për qëllim të fuqizojë, lehtësojë dhe ta lidhë rinin me mundësi të shumta në fusha të ndryshme gjatë jetës. Jemi të nderuar që dhe vendi në Kosova, përmes Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, është bërë anëtare me të drejta të plota në European Youth Card Association, një rreth me mbi 9 milion të rinj nga 38 shtete të Evropës. E zbatimi këtij projekte i është besuar konsorciumit të organizatave si BNVAT, Kosova Makers League dhe Kosova Ideas, me një mision të përbashkët për të sjellur përfitime konkrete për të rinjt e vendit tonë. Me shumë kënaqësi për të ndarë më shumë informata rreth angazhimit edhe vizionit të organizatave në zbatim të këtij projekte, kam kënaqësinë që të ftoj përfaqësuesen e rrjetit të BNVAT, një herë dhe drejtore menaxhuese në BNVAT Prishtina, Flatra Paqe. Të nderuar pranishëm, përfaqësues të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Ministre Zonfre Hajolla Qeko, Zotre Gjevat Bajrami, Zonja Dhurata Aliaj dhe Kreshnik Gjara. Përfaqësues të Asociacionit të Kartës rinore evropiane, Zonja Korina, të nderuar përfaqësues të bizneseve, organizatave jo qeveritare, partner, media, kolegë dhe të rinj. Është nder i veçantë për mua që sot qëndroj para jush si përfaqësuese e konsorciumit të përbërë nga 6 qendra të BNVAT, Kosova Makers League dhe Kosova Ideas, të ri këto organizata që ndajnë një vizion të përbashkët. Fuqizimin e të rinjve në Kosovë përmes edukimit, teknologjisë dhe pjesëmarrjes aktive në shoqëri. Ky projekt që po lansojmë sot, Karta rinore evropiane, është një çelës që hap dyert drejt mundësive për të rinjt tanë në Kosovë dhe në gjithë Evropën. Me këtë kartë, të rinjt kosovar të moshës 15 deri në 29 vjeç do të kenë qasje një mbi 30.000 përfitime dhe zbritje në transport, arsim, kulturë, argëtim, udhëtime dhe shumë fusha të tjera. Gjatë këtyre 3 viteve, konsorciumi ynë do të angazhohet jo vetëm në shpërndarjen e kartës, por në krijimin e një ekosistemi funksional dhe të qëndrueshëm, përmes përfshirjes së gjerë të rinjve, përmes kampanjave digjitale dhe aktiviteteve edukative në komuna të ndryshme të Kosovës, përmes partneriteteve të strukturuara me biznese të vogla, të mëdha, vendore dhe ndërkombëtare për të ofruar zbritje me vlerë reale për të rinjt, përmes platformave digjitale, të cilat janë efikase dhe bëjnë antarësimin dhe informimin sa më të lehtë, dhe përmes angazhimit të komuniteteve të marginalizuara dhe zonave rurale për të garantuar gjithëpërfshirje. Ne jemi të vetëdijshëm që për të pasur sukses afatgjatë, ky projekt kërkon bashkëpunimin e ngushtë me sektorin privat, me institucionet, me komunitetin ndërkombëtar. E këtë e kemi nisur që nga dita e parë, me shumë vullnet, me shumë energji dhe me përkushtim për të sjellë ndryshimin. Një nga pikat kyçe të këtij eventi ishte analizimi i politikave rinore dhe nxitja e dialogut ndërmjet të rinjve dhe institucioneve për të siguruar që politikat dhe projektet të jenë në përputhje me nevojat dhe aspiratat e rinisë. Mirëmëngjesi për të gjithë, për të rinj që janë këtu, mirëmëngjesi për institucionin tonë, për Departamentin e Rinisë në Ministrinë e Kulturës. Welcome, Corina, very good to have you here. Faleminderit që na je bashku sot. E përshëndes edhe konsorciumin e BNVAT, të cilët prej momentit kur e kanë fituar konkurs të Ministrisë së Kulturës, jam tregu të përkushtuar dhe sot është dhe një dëshmi e punës së mirë që po e bëjnë, edhe që po e çojmë përpara një angazhim të përbashkët. Shumë të rëndësishëm për të rinjt tanë, të cilët tashmë edhe në momentin e ri
të mundësisë së lëvizjes së lirë nëpër Evropë, e kanë edhe kartën rinore evropiane për pas qasje dhe për ta fuqizu mobilitetin e tyre edhe në vend, por edhe në gjithë kontinentin evropian. Kjo kartë natyrisht vjen edhe si një mundësi shtesë paralelisht me punën që është bërë këto vitet e fundit, për çka e përgëzoj Departamentin e Rinisë, dhe këtu kam fjalën për politikën e re rinore të vendit tonë. Një punë e madhe me shumë partner, me organizatat e shoqërisë civile, me përfaqësuesit e sektorit rinor, me ekspertizë dhe vendore dhe ndërkombëtare. Besoj që bashkarisht kemi mri duke i prek, duke i ndje problemet dhe sfidat e trive, me ndërtu politikën, jo vetëm në letër, po një politik të prekshme, për me i adresu mënyrën më të mirë nevojat që i kanë të rritë sot në vendin tonë. E kemi ligjin e ri të rinisë, i kemi tashmë edhe aktet nënligjore të miratuara dhe në fuqi, e kemi strategjinë shtetënore për zhvillimin e rinisë, një qasje komplet tjetër prej asaj çfarë ka qenë më herë, pra një qasje ndërsektoriale, ku i kemi përfshirë të gjitha institucionet brenda strategjisë për zhvillimin e rinisë, duke e trajtuar zhvillimin e rinisë si një çështje që i prek të gjithë, jo vetëm një ministri ose një sektor brenda qeverisë. E mu mbetet vetëm që i inkurajoj që të vazhdoni me punën e mirë që jeni duke e bërë tani. Më mbetet që t'ju ftoj edhe në konferencën që do ta kemi bashkë në qershor, konferenca vjetore e EIKA-s që mbahet në Prishtinë, pra nuk ishte vetëm një antarësim formal, po u bë edhe karta, po e presim edhe konferencën këtu me shumë pjesëmarrës, po besoj deri në 100, që do të vinë nga mbi 40 shtete, përfaqësues rinor edhe institucional, që do të jenë këtu. Prishtina jonë do të jetë mikpritëse një ngjarje të rëndësishme rinore. Rave këtë vit shënon një moment veçantë, është 15 vjetori i Rave dhe 5 vjetori Prishtina Music Conference, konferencës së parë të muzikës në Kosovë. Siç e theksoi edhe zotri Hajrullah Çeko, ne jemi të lutur që në Kosovë dhe në rajon po bëjmë më të mirën të mundshme që kjo rini të përfaqësojë ashtu siç ne e dimë. Qëllimi ynë është i thjeshtë dhe ambicioz, ta vendosim Kosovën në hartën botërore për organizimin të eventeve dhe të tregojmë që rinia jonë është one of a kind. Pikërisht për këtë arsye, bashkëpunimi me kartën rinore evropiane ka qenë një hap i natyrshëm për ne. Ne besojmë që të rinjt e meritojnë një qasje shumë më të lehtë, më të drejtë edhe me përmbajtje cilësore në Evropë. Do më thonë, ne bashkëpunimi me kartën rinore të Kosovës ka qenë një hap i natyrshëm edhe procesi ka qenë shumë i lehtë. Rave, do më thonë, 15% dhe 20% zbritje ofron në zhvillimet me kartën rinore në eventet që organizojmë ne në rajonet dhe në Kosovë. Ne do më thonë, nga fillimi i bashkëpunimit me Rave, dëshirojmë të me bën event dhe me kartën rinore, Rave dëshirojmë të falenderoj bashkëpunimin e lehtë edhe të sinqert edhe të mrekullueshëm me Flatra Faqin edhe me Atina Vojkon. Do më thonë, ky bashkëpunim ka për qëllim që të realizojë rritin më shumë në Kosovë dhe në Evropë. Në fund të ditës, muzika, kultura dhe rinia nuk njohin kufejnë, po janë ura që na lidhin me njëri tjetrin, me botën dhe me versionin më të mirë të vetes sonë. Me Rave dhe kartën rinore, po krijojmë më shumë se evente, po krijojmë përvoja që mbesin gjatë dhe pasi muzika të ndalet. Dhe për fund kemi një mesazh për të gjithë të rinjt, që të kërkojnë mundësi të eksplorojnë, të mos ndalen të qenit aktiv siç e Kosova dim të jetë. Përdorni kartën rinore si një mjet për të zbuluar, për të kursyer dhe për të krijuar përvoja që ju përfaqësojnë. Në emër të Rave, ftoj edhe të gjitha organizatat tjera në Kosovë që të bashkohen këtij projekti, së bashku mund të krijojmë një rrjet të fuqishëm që jep më shumë hapësirë, zë dhe mundësi rinisë sonë kosovare, një gjenerat që tashmë po tregon se është gati të ndërtojë të ardhmen. Pjesëmarrës ishin edhe përfaqësues nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Hajrullah Çeku. Karta rinore evropiane në Kosovë është një hap drejt krijimit të një Evrope më të barabartë dhe gjithëpërfshirëse për të rinjtë e saj.